E pari një moment dyshimi kur të thash që tani e morëm lojën. Domethënë, ishte ti the e morëm pasi u shnua gol. Po, me barazimin filloi pjesa e dytë, do të thash. Do të shkruaj ta thash. Duro. Çka unë nuk bëti vë për Spanjën, po duke lexuar lojën, kisha bindjen që Spanja do ta kalonte, domethënë, jo me lehtësi do ta kalonte. Sepse shikoja mënyrën se si ata shkonin te zona kundërshtare, kanë një fluiditet, cilët gjermanët nuk e kanë. Edhe gjermanët shkuan goxha te zona e spanjolëve, por nuk jo me atë cilësi dhe me atë fluiditet që ata shkonin. Po shikosh momentin e shënimit të golit, po jo vetëm të shënimit të golit, po dhe dy tre raste të tjera shkojnë në mënyrë shumë të pastër te goditja dhe janë shumë klinik pastaj. Gjë e cila gjermanëve i mungon. Domethënë Dani Olmo goditi 3 herë portën ose 2 herë dhe shkoi një gol dhe dha një asist. Thaq është boll për një lojtar nivel të tillë, sepse luaj me Gjermaninë. Kurse në kraun tjetër, unë fakt do ftisja fjalë pozitive për Gjermaninë, sepse reagoi shumë mirë. Mbas e nisi keq lojën Gjermania, edhe mendoj që e nisi pak me kompleks inferioriteti, sepse i trëmbe mes fushës së Spanjës shumë. Dhe kishte bërë një ndrim të pazakontë gjykimin tim, kishte futur Emre Çan në vend të Andri, gjë të cilën nuk e kishte bërë gjatë gjithë fillimit të kampionatit, madje nuk e ka bërë kur me drejtimin e këtij trajneri. Dhe nuk i dha rezultatin e dur, fakti që ndroi direkt që në minutë 46 tregon që domethënë ka një sens negativiteti në vendimarrjen e trajnerit, sepse një lojtar kur nuk e ndron për arsye objektive, për dëmtim, po e ndron minutë 46, domethënë zgjedhja jote është e gabuar. Ke korrigjuar një zakonisht lojtarët ndrohen minutë 60, 65, 70, po jo minutë 46. Kur mbaron energjitë. Po gjithsesi, ato 15 minutat e para Gjermania hyri fort lojë, madje mund të ishte dëshkuar, u tregua pak tolerant arbitri Taylor, kryetari Taylor, sepse mund ta kishte dëshkuar për fallin minutë 7. I ndërhyjm pak, domethënë ne filluam pak ash për lojë. Ndaj Pedrit nesër. Dhe mbas minutës 15, mbas Spanja krijoi atë supermacin, le të themi, kishte situata të forta një kundra Jamal, William, domethënë nuk po e gjenin dot, le të themi atë mënyrën se si ti ndalonin. Pastaj mbas minutës 15 i mori frenat e lojës në dorë dhe loja u bë me episode. Sepse janë dy ekipe që luajnë njëtin, le të themi, një filozofi futbolli, kërkojnë ta mbajnë topin, ta presojnë kundërshtarin lart, bëjnë presingun kundër ofensiv dhe pam një lojë pak a shumë të balancuar. Pastaj me fillimin e pjesës dytë, përsëri nuk e nisi mirë Gjermania, sepse mori gol që minutë 7 mos gaboj. Dhe pastaj patëm një pothuajse një Gjermani që foli ndeshja komplet për Gjermaninë. Doli shpirti gjerman që nuk dorëzohet deri minutë fundit. Dhe arritën ta barazojnë rezultatin, mund ta kishin fituar. Por fati ndihmoi spanjollët, edhe ndrimet e bëra nga trajneri Fuente ishin të goditura. Merino, i cili ishte lojtari i ndeshjes në momentin që shnon, futet dhe shnon pastaj. Gjithsesi, ajo që mua më bëri përshtypje ishte cilësia e lartë, niveli i lartë teknik, agresiviteti, atletizmi i lartë. Po të shikojmë Toni Kroos në fund fare nuk kishte më fuqi të ecte. Edhe një nga le të themi pikat e dobët do thonë trajneri dhe është sepse nuk mund ta lësh ekipin tani në minutën e 10 pa bërë dhe një ndrim. A kupton se po të shikosh vërtet u shnua goli nga Merino dhe pasi Olmos, po të shikosh Toni Kroos nuk po funksiononte më aty. Po u dëmtuaj, po jo pra ju kontraktuan muskujt ai mezi hecte. Kështu që kur ke një lojtar minus aty në ato minutat e fundit, natyrisht do goditesh. Kështu që prapë shkon te trajneri, zgjedhja e trajnerit.